vonë që më ka kaluar një copë për sprell sipër shpinës, kam qenë sipër shpinës hallës, sepse isha thjesht 4 vjeçë. Nuk them se ku shëndezi zjarr. Nuk them se por disa gjëra i them. Pa hy. Unë i them se ka patur një dështi të fort. Kryeministri kësaj kohe doli një flamur në vorë edhe mori rrugën e autostradës edhe lokalizimet duhet i bante i pare këtu në këtë vend.